Kushton po kjo, këtyre senet e veta i kanë rregullue, edhe ai edhe ai, personale. Mm -hmm. Mirëpo, domet e pariparueshme ju kanë mbet popullit. Njëri as tjetri, ai ku jam me ndëgju, unë jam i bindun, me jau kqyr pasuninë e tyne janë marramendëse. Që fëmija jot edhe fëmija jem e atij atij mi mush 1000 vjet, jo 100 vjet, po 1000 vjet mi mush nuk mund të marrë standard tyne. A pyetja është për presidentin apo? Po, qysh e ke pa zhvillimet e fundit? Po qyre nuk janë të mira, as prej Vetëvendosjes, as prej presidentes. Se edhe presidentja ashtu i kqyr interesat e veta personale e jo interesat e popullit. Mm -hmm. Njashtu është edhe Albini. Edhe i mur votat edhe asishit, me të më hyke dhe kom me bo këto, kom me bo, kom ja marr pasunin, kom ja bo këto, edhe tash i kqyr interesat e veta personale, prap interesat e popullit janë anash. Kështu që ma përpara duhet me qitë interesat e popullit përpara, e të vendit e të kombit, se sa interesat personale. Se interesat personale mund të rregullojnë për një kohë shumë të shkurtë. A interesat e popullit janë dame të pariparume. E, unë, jo sa është juridike, është një senet, mirë po prishëm me LDK-n, prishëm me Vetëvendosjen, prishëm me ato dhe ajo, dikun duhet, më falë shprehjes, nisa gati gabova, dikun duhet më ndalë, s'po them më ngul, po dikun duhet më ndalë. E, e ajo, kur kon një as aty, as aty. Ja, mundet mi kushtu krejt që kjo? Po i kushton, po kjo, këtyre senet e veta i kanë rregullue, edhe ai edhe ai, personale. Mm -hmm. Mirë po, domet e pariparueshme ju kanë mbet popullit. Ajo është më e keqe, se sa për interesa personale, as njëri as tjetri, ai ku jam me ndëgju, unë jam i bindun, me jau kqyr pasuninë e tyne janë marramendëse. Që fëmija jot edhe fëmija jem e atij atij mi mush 1000 vjet, jo 100 vjet, po 1000 vjet mi mush nuk mund të marrë standard tyne. E, ajo nuk është e mirë. Në rast se shkohet në zgjedhje, a keni me dalë ju? Po, nuk është puna në zgjedhje, se me dalë, dalim në zgjedhje, po nuk është zgjidhja ajo me shku në zgjedhje. Për një muaj ditë, dy muaj ditë, katër parë zgjedhje kanë, jo komunale, jo ato parlamentare, jo ato, nuk është veç në zgjedhje, veç në zgjedhje. E pse po mendon që Albin Kurti nuk e zgjodhi Vjosën? Pse pse nuk e zgjodhi Vjosën? Po pse nuk e jam e, e, filloi të formon afirmitet më shumë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo nuk e pëlqen të Albini. Që aty dhimta ish, që kur e preke mjeku një, që të që apo dëmë që jo, që të jo, që kur e preke edhe atë që të, edhe atë, kur e preke në interesa personal, të nalu, mirë po Greneri keq shkon në Facebookun e tina, nuk ka fol mirë as për Vjosën, e as për Albinin, as njëri. Duhet ta keni, më falë shprehje që për keni rrejta, se as e dën ti, tha Trumpin, as e dën Albini, i tha Vjosës. Tha, ma që ke pas në Bideni, me konë e keni anu për ka Bideni, se sa po për ka Trumpi, se kë Trumpi i tha Vjosës, atë ashiqare, që kjena e telashe, telefonom. Ajo është e mirë, ajo është një plus për ne, mos kujto se Serbisë i ka dhimt, ajo i ka kushtuar shumë në shpinë. Nuk i ka ardhur mirë ajo fjalë Serbisë. A me keq përdor tash edhe Albini, edhe Vjosa, këtë rast është keq.